Ja të gjemi sërish së bashku të këdua të bëjtë lëndër kësa herë për historinë e tretë që është në fakt një histori e gëzueshme, bukur, frëmëzuese, romantike. Në këtë program, si do mos gjatë këti sezoni, kemi patur të pranishme shumë gratë të cilat kanë rëfyër historit e ture të rënditëse, të dhimshme, me bashkëshorët e ture të dhunshëm. Dhe në kanë bërë të mendojmë do njëherë që shumë lidhje përfundojnë kështu, po nga nga tjetër ka edhe bashkëshorët model, ka nga ata të cilat i thonë gjithdo ditë gruas të ture që e duan shumë dhe duan të apërtasin fort të gjë edhe në një program televiziv si që është duat bëjt lumëtur. I til është Gazmendi, cili ka zjetur pikërish programin tonë për t'i thënë edhe pas 10 vitesh bashortës të ti që e do shumë dhe për t'i bërë një ëndër realitet në këtë studio. Mi presim Gazmendin! Mirë se vjerë! Mirë se vjerë! Si e? Mirë? Mirë fande! Të ftoj të ulesh? Gazmend, sa i gjatë jemi, ore? Sa i gjatë jam? Një në dhjetë. Një në dhjetë. Komplimente? Faleminderit, gjithashtu. Faleminderit. Jam shumë e lumtur që ke zgjedhur programin tonë dhe pyetja e parë që dua të bëj është pse ke zgjedhur programin tonë për të bërë të lumtur gjysmën tënde më të mirë? Po është domethënë një emision ideal, program ideal për atë qëllim, domethënë që ta bëj gjysmën time të lumtur. Ta bësh të lumtur. Ti na ke kontaktuar dhe kur ka ardhur historia juaj në program, ne kemi diskutuar së bashku me gjitha vajzat e stafit dhe thamë, "Ua, sa mirë pas ka ende." Djemë të tilë, bura të tilë, që duan të bëjnë shumë surprizat të më dha, surpriza me së të madhe. Do nga të regosh pak se si jeni njohur ti me Anin? Po, si se thaj, ka djemë, akome djemë të tilë, bura të tilë, po ka dhe gratë të tila që nga detyrojnë, dhvinë këtë gjendje. Që që meritat janë të Anit, por pytja ishte... Pytja ishte se si jeni njohur ju të ty, për ta të reguar publiku, nëse unë e di, po për ta të reguar bashkë me Anin jemi njohur në 2010-ën, jo, 2010-ën jemi njohur për hetë parë, në Mitrovicë, në Kosovë. Unë kisha nga Suedia, Ani kisha nga Shqipëria, do thotë, me një dashtëm të kushërirtë. Ani është e Shqipërisë? Ani është nga Shqipëria, nga Fjeri, po. Nga Fjeri? Nga ana e babajtë saj, dhe më thanë, ka gjyshja e babajtë Anit me prealdhe nga Kosova. Dhe kisha ardhur në një dasëm atje? Po, ishim ftuar nga kushërit, dajalarët, në Kosovë. Edhe ishte një shok i imi, dy shok të mi, faktikisht një anë që jeton në Suedi, tjetëri që jeton në Kosovë. Kënë në Kosovë jemi rritë bashkë, kënë në Suedi jemi një ftuar atje me punë, po dytë kushërin të Anit. Edhe ishim Mitrovicë, qytet duke pi kafe, ikën 2 orë gjysë, 3 orë po. Pa bë, asë një ma betë punë femrash. Edhe, rrasisht vjen këj që ishte në Kosovë, më dalë në blerimi, edhe thotë kësho, hej, më ka shku mendja për gazin, unë e njoha gazin, prej që ka qenë i vogël, njifën familjarisht, kemi qenë komëshi, Anin, kishme qenë qift ideale i përsosu, në familjarisht ishim përputh, edhe une gjithmonë, e kam pas një dëshirë, sepse kam një shok të imin që ka shocën e grua në bashkëshorën nga Shqipëria, edhe kërë më thrisë një fmitë e ti gjagjigazi, ja bëjë gjithmonë, a i shala ma qënë zotin i nusë nga Shqipëria, pak të më fmitë më flasin në këtë mënyrë. Edhe normal, kërë e hapën ata biseden këshu për Anin, edhe si kërë heshten, thashë jo, në zdu, nusë, jam ako ma i ri. Ishe 25 vjesh shaka, hajgarë këtë punë, apo është seriosisht. Edhe aty është shu bashkimit, që jeton, do thotë, në Svedi, që punë, kemi punua bashkë, edhe ka ikë, do thotë, të shpia, të kujshtë ani me mama saj me motërën, dhe thotë, kjo është Gazmendi, djali mire, këshu, lapdat. Ti kështë e parë në njëherë, apo jo? Asë njëherë. Asë njëherë. Asë njëherë. Do thotë, ani më ka pa mua i parë. A, jo të ka parë? Po thuaj se si sot. Si sot? Po. Ta thëmë drejtën, kur kam shku, që vendosëm të dalim takim, ishte Ani, motra Anit, kjeda blerimi dhe bashkimi, do thot. Edhe në shkova, edhe më doha të mbaj vetën pak, si kur së pëndodha që, të mbaj edhe në qëndrim të pakten. Po. Por, sa jam ullur, si sot më kujtojt, Ani ishte ullur në këtu në Anën, në kranë e majtë, kër e kam parë, aty se di... Ato si kur humba, ta thëmë drejtë, se më pëlqeu qëndrimi saj, prezenca, si rinte
e bukur, po se po, edhe pastaj, do më thanë, kjo ka qenë përshtypja e parë. Po, prap, do më thanë... Njohja juaj ka qenë me shkresi. Mund ta themi kështu? Po. Pa, çka jeni dashuruar me shikim parë pastaj, kur e keni parë një tjetrin. Por që, si njohje e kanë krijuar, rrethanat i kanë krijuar të tjerët. Që nga e ko kanë kaluar më shumë se 10 vite, janë shtuar 2 fëmijë, dhe gjithashtu një mal me peripeci, që ty të kanë bërë që ta duash akoma më shumë këtë vajzë. Për ta shpjeguar dhe për publikun, pasi njihen, dashurohen, ti rikthehesh në Suedi, kishe biznese dhe tua në atë ko, ani zgjedh që të të ndjek nga pas, vjen tek ti, dhe në këtë ko ti ke probleme të mëdha financiare. Është e vërtet? Po. Po, si shdo, njeri ju normal, jeta nga njerë ka ashtu. Edhe, aty, faktikisht, do shka ka qenë dhe një sprov prej, nga zotin, nga jeta, dhe më thanë që sa filluam bashketesen, ndodhe kjo që ndodhe, por mënyra se si reagon tani, ani edhe nga një familje që ishin normal me kushe shumë të mira, po. Një fëmijë e përgdhelo në familje, pak ma veçanë, dhe më thanë, për fëmijë tjerë, për nga motra dhe vla, dhe dhe më thanë, një ratë balafaqot pak, si kur shumë shpekt, për një kur shumë shkut balafaqot me një të tjilë, ose me një të përdiqëmerit të tjilë, por... Sepse, tu në Shqipëri, familje asaj është një familje, dhe letemi, relativisht e pasur, ka jetuar gjithmonë mirë, ajo është përgdhelur, vjen në Suedi të ky djali që ja kishte marrë mendjen edhe zemrën, dhe përballet me një realitet tjetër. Po, ashtë. Patë frikë? Jo, asë një nuk e ka menduar në frikën, pasi që normal pasuria shkon e vjen, ajo është gjëra materiale. Nuk e kam pas frikën, po gjithmonë e kam ndjerë atë keqardhjen se si kur për i natë ndodhë jetë e tillë në atë moment kur, domethënë, e fillon jetën së bashku. Po, domethënë, ajo është edhe një nga ato arsyet pse unë kam dashur të vi ta sillani këtu sot, domethënë, se asnjëherë nuk e kam pa të zhgënyer, asnjëherë nuk e ka përmend ndonjë gjë materiale ose që unë të prekem asnjëherë dhe ja kemi mbjetu, do thotë, gjithë të vite. Fillimi ka qenë, domethënë, ajo, por është shumë vështirë kur të fillosh me një person bashkëjetosh. Po. Ndoshta kur janë kushtet normale, po thamë, mund atëherë mund të shkoj gjithçka mirë, po kur ndodhni një citatë të tillë, atëherë për një javë thotë mirë pafshim se këtë jetë nuk e dua. Po, ju duket që jeni shumë mirë me njëri tjetrin edhe je shumë i dashuruar pasaj, edhe pse ajo të ka sjell 2 fëmijë dhe ti vazhdon ta shikosh si atë vajzën që u dashurova atëherë, megjithëse ajo është edhe mami i 2 fëmijëve. Ndryshoi lindja e fëmijëve raportin tuaj në çift? Jo, normal jo. Si qift me fëmi janë ato të përdiqmet, por jo, asë si përkundra zi është forcu lidha një mënyrë më shumë. Po. Një tjetër që më ka përshtypje gjatë historisë tuaj, ka qenë rasti kur jeni sëmur me Covid, dhe ajo është përkujdesur në mënyrë të veçantë, duke ju dhënë forcë edhe duke ju treguar që kjo gjë do të kalojë edhe duke ju dhënë kurajo, e ka bërë me shumë lehtësi këtë gjë që... Ta shkure për mene, me vërtet, po emocionohem edhe unë se... Me vërtet, isha unë i pari që u smura nga Covid, dhe më ka ndetë gati, kuptohet. Pastaj, pas pak ditësh e kapi, dhe më thanë, u smura nga Covid-i, por prap, isha unë i pacienti në shpi, kursa jo ishte... Ju burat jeni gjithmonë pacientët, ju jeni pacient pa usmurur. E vërtet është. Një me zero. Po që ka qëndruar gjatë gjithë kohës, e? Po, me vërtet, dhe normal e fëmi i vogël Mateo ishte akoma, sa ishte, 9 muajsh, 10 muajsh, po. Në më dhanë, ishte mirëshe me Mateon, me djale madhe Alteon, edhe me djallin e madhë. Edhe me djallin e madhë. Unë e takova pak në dhomën e grimit, edhe ajo është më të vërtet shumë e bukur, ke patur shumë fatë, jo se ti nuk je, je gjithë kjo djallë, po edhe ajo është vërtet shumë e bukur. Edhe kam përshtypjen se nuk e imaginon do të fare se çfarë do të ndodhë të sot në këtë studio. Kur i kemi dërguar ftesën, ty s'ka bërë një pyetje, kush mund t'jetë? Po, më ka bërë pyetje normal, dyshon të kumë dhe motra saj. Si e gënjeve ti?
faktikisht e mbën depresion. Po që mos zbulosha, se normal, kur bën presion, nga bën dhe i thash, a din qëfar, kush do që tjetë, vetëm dje vetën shumë të vlerësuar, që dikujt ka shumë mendja, që ta bëjnë një gjestë atilë për filmu, dhe një ashtë shumë e qmuar. Dhe thash, mos ja hu plezetin kësaj surprizë. Që ka qenë dhe më dhe një kemi e më fundë. E shumë bashkë fillimisht të momentin kërë i kemi dhe ftesën për talë në program, si e ka pritur Ani. Përshëndetje Arbana, ndodhem sot në Fier dhe jam këtu për t'i dorëzuar ftesën tënde Anit. Unë di që ajo ka pak ditë që ka ardhur nga Suedia dhe është për momentin në shtëpinë e prindërve të saj, kështu që po nisem fratje. Përshëndetje. Si jeni, mund të vini pak? Faleminderit. Përshëndetje, si je? Unë jam Petrina, vi nga emisioni Duat të të bëjt lumëtur i Arbana Osmanit. Më vjen mirë dhe kam ardhur sepse kam një ftesë për ty këtë radhë. Dikush ka menduar të të bëjt lumëtur, po ta jap ftesën më njëherë. Faleminderit se kam pritur. Se ka pritur se normalisht kishte ardhur në Shqipëri tek njerëzit e saj për të takuar ca ditë dhe gjë e fundit që mund të shkon në ndërmend është që Petrina ti trokiste një ditë dera shtëpisë dhe ti jepte ftesë për të ardhur në program. Se dikur o Petrina shkoni në për Norvegji, në për Suedi. Ka nikat o kohë, Arbana. Ka ndruar koha. Ka nikat o kohë. Si kim do të në asë një vënd, përveç se në Fier ishe? Po, në Fier. Okej, ka ardhur Ani? Ka ardhur, e pranoj me shumë knajsi ftesën. Italianët do të thoshin ecola Ani in tutto il suo splendore. Ja tek vjen Ani me gjithë shkëlqimin e saj. Na ndriçove studion kur hyre. Që nga një ndjenjë e veçantë, nga televizioni duket pak e lehtë, po këtu jo, zemra të rre fort. E ke ndjekur programin? Po, e ndjekim faktikisht. Nëse sarrim ditën e sakt në YouTube e shikojnë. Në YouTube e shikojnë, si që shikojnë të gjithë emigrantët. Po, po. Me zdi që presim. Ani. Komplimente për programin. Faleminderit. Na jep një shumë emocion. Faleminderit. A kishe menduar në njerë që do ishe ti këtu? Kur se ka menduar. Jam prekur shumë në programe në tuaj, ka pas shumë histori të dhimshme, por kur se kam pritur që do e vetë këtu një ditë. Kush mendon se mund të të ketirur ty? Kam dyshime, por të gjithë justifikojnë, thonë, jo, jo, jo. Mendojës, motra më bën shumë surpriza edhe bashkëshorti, po se di, ata janë hequr si kur ja. Ja? Ja. Do të shikojmë, do jesh ti që do më thuash nëse mund flasa po jo personin që ka ardhur. Nëse është për mirë, po. Nëse është për mirë, po. Nëse nuk është për mirë? Gjithë e si e pranoj. I duke shumë bajsore, besoj që do jeti një që për shumë mirë. Shojmë bashkë. Faleminderit.
Nuk të dham kohë fare as të ambientoheshe me studion, po ishte një bombardimi me një hershëm. Po. Sa filluan ota të këngët? Emocionin e qanë. Fillove të emocionohesh. Dëgjo, pa tjetër që ato janë momente shumë të bukura, shumë romantike të uajat, po edhe kjo kënga këti Yuli Limanit, do me thënë, kjo sa fillon... Të prek telat. Kjo ti prek telat. Kush mund tjetë? Bashkëshorti. Bashkëshorti, ta shikojmë tani, tani ta shikojmë prej vërteti se ku është ai. Normal, personi me i veçantë jetën time. Me i veçantë, mund të flasë me i veçantë? Pa tjetër. Orë sa gazmen. Që është me folë? Tani kjo të akonë ty. Se kam patë që dy avë, tash po më duke cikur takimi një parë, po... Ani... A mund t'ikim pra paskenave? Shkosh pra paskenave, ka shumë emocione ke? Jo, me anin bashkë. Me anin bashkë. Ashtu, a? Po neve këtu, që kemi një muaj që përgatisim surpriza, qëkojmë në pra paske, thot. Ja, dhe është një kompliment indirekt tanit, po e di që si ki qef këto gjara, por është fjo pëse kam fëtu në më dhanë emision, duat të bëjtë lumë tërë, është pikërishë sëpse duat të bëjtë lumë tërë që zë ditë. Kjo është një gjithë shumë i vogël, të jedin shumë mirë, për gjitha të sakrifica që i ke bati gjatë tyre 10 viteve bashkë, 11 vite që njifemi. Dhe këto lotë gëzimin do t'i shohë gjitha ditë. Nuk jam bloku totalisht, zakonisht se kam probleme folë, për... E, është blokuar i shkreti. Sepse, natyrisht, televizioni ka efektin e vetë. Kër blokohet aji që është mësuar me skenën... Edhe, kër blokohet aji me ndo. Dhe është, në fakt, ka pak dhe personajin e nuk prisin blokohet, sepse, kur i themi dhe personajëve të ndryshme që vinë program, nëse dëshëroni që të shkruan një letër, personi, do të najë dërgoni letërën, kërësisht tonë, po, i shkruajmë një nga ato letrat e bukra, po do në ndimoni dhe juve, sepse kërkojnë gjithmonë edhe ndimën e skenarisës tonë, të Fatmirës. Por, i dashur i ytë, buri ytë, të ka shkruar një letër dhe ka shkruar vetë në fakt. A dashur që ta shkruaj vetë nga fillimi deri në fund dhe unë do t'a lexoj, si ta dinte që ndoshta mund bllokohej. Gruaja ime e dashur Ani, është vonë. Ti me siguri ke vënë fëmijët në gjumë dhe ke fjetur edhe vetë. Kur e ke shkruar, sa ditë ka? Ka ca ditë, apo jo? Letrën? Po. Ka ca ditë që e ke shkruar? Po, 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 po. Stafi duat të bëjtë lumëtur më kërkoj të shkruaj një letër për ty. Jam vetëm në shtëpi dhe nuk kam se fshihem nërsa të shkruaj. Nuk dija si ta filloja këtë letër. Ende më duket ëndër që kam qenash me fatë sa të kem një grua si ti. Gjithë shka nisi një ditë, 10 vite më parë. Më thanë se kisha ardhur në Mitrovic një vajzë nga Shqipëria. Nuk isha i bindur nëse duhet të takoja, por diçka më shtynte drejteje. Ishte mbrëmje qershori kur u njohëm. Prej çastit të parë kur të pash, ka qene pa mundur t'i hiqa sytë prej teje. Më kujtohet që porositëm të dy të njëtën pje. Ishte lëngë pjeshke. Ti kishe veshur gjinset të grisura dhe një t-shirt, po duke shë aqe bukur, aqe elegante. Kur nise të flisi ma qëtësi, unë veta pa fjallë. Atë qast më duke se unë dalë gjdo gjë. Dëgjoja vetëm zërin tënë dhe rajet e zemrës time. Goja mu lidh nga friga se mund të oja në një gjë që nuk pëlqente. Nuk doja së të bia në sy që u dashurova me ty me një herë, e nuk mund të flisja. Zëri më dridhej. Mënyra si komunikoje, ëmbën me humor por e matur, më bërit dyshoj të vetja. Isha i paralizuar nga prania jote. Muskujt nuk më bindeshin. I thash vetes që unë nuk mundem ta meritoj një femër si kjo. Ishe më shumë se unë mund kisha imaginuar. Kur i ka prej teje impir, ju thash prinderve. E kam gjetur gruan time. Jo se ti më dhe në një shenjë, po se unë besoja se do të bëja çdo gjë të të kisha, edhe pse si i marë nuk mora as numrin tënd. Do kalonin dita në këtë dhe isa shënova në fletë numrin. Ishte mbrëmje dhe kisha frikë të telefonoja. Vendosa të flija me ëndra. Të nesërmen, temperatura ishte 37 gradë.
dhe unë dridhesha kur ju afrova kabinës telefonike. Bota dridhej bashkë me mua, teksa formoja numrin tënd dhe ti ngritë telefonin. 20 minuta më vonë, unë isha ujë në djersë nga vapa, por dridhesha nga emocionet e bisedës me ty. Ato kanë qenë 20 minutat më të bukura të jetës time. Prej asaj dite, unë nuk dija më se si mund të rria larg teje. Nuk e dija se si rria i pa folur me ty. A mund të rria i val? Po thuaj se e shpalla të shenjtë kabinën telefonike dhe telefonin celular e mbaj afër për çdo çast. Nuk doja që ti të më shkruaj dhe unë ta shijoja vonë. Nuk doja që ti të kisha arsye të ishe larg meje. Nëse telefoni binte dhe nuk ishte ti, zgënjehesha. Çdo zile lidhej vetëm me ty. Mitrovica më dukej shumë larg sepse isha larg nga ti dhe ditët në Kosovë nuk mund të ishe njësoj tani që nuk ishim në të njëjtin qytet. Shkova në ulqim për pushime, po mendjen e kisha në fjer. Mendoj, isha 25 vjeç dhe papritur kisha gjetur dashurinë. Kisha menduar se isha shumë i ri për një marrëdhënie serioze. Po e dija që dashuritë më dha vin vetëm një herë në jetë. Dhe në fund çënë si ka mosha, kur dikush bëhet lumturia jote. Vendosa të vi drejt teje, unë isa për në fjerë, rruga më duke ja që gjatë, nuk mbaron të kur. E ndërsa via, mendoja si do më prisje, si do reagoje. Po kur të më shije me vëmëndje, kur të më flisje për balë dhe jo me telefon, të shkënjeshe nga unë, kisha dilema, kisha frikë. Kur dy njërës duen, nuk mund të ndalë njëri tjetërin, pa farësi gjithë shkaje, dhe ne nuk e ndalëm. Kur erdhe drejt meje, unë nuk isha më 25 vjeç. Unë isha një fëmijë i mahnitur, isha një burr i pjekur. E dija se kisha gjetur një thesar. Shkuam drejt Vlorës dhe ishte takimi ynë i parë. Ishim vetëm unë dhe ti. Ishte aq e bukur atë ditë vere. Sytë tu jeshil shkëlqenin dhe njësoheshin me blunë e detit. Mënyra se si më shihje pothuaj më ndalte të frymën. Isha kokë e këmbi dashuruar dhe kjo ishte një ndjesie mrekullueshme. Me letë i kja pa më puthur, Ani. Por, nuk do të ndodhë se më kur, sepse në u bëm të pandashëm dhe gjithë dhite jotja në jetën time e ka plëcuar e të. Për gjithë shka që ke bërë këto 10 vite, meriton mirë njohjen time. Muam kishte bekuar Zoti me një grua se ti dhe na ka bekuar me Alteon dhe Mateon. I dua pa fund, sepse janë fëmijët e mi, por i dua pak më shumë sepse të ngjajnë ty. Dhe gjithë një kam dashur që fëmijët të ngjajnë. Ti ishe zgjidhja ime më e mirë. Ani, gruaja ime. Këto 10 vite pavarësisht përshtërsive janë vitet më të bukura dhe më të lumtura të jetës time. Ti ma ke mbushur shtëpinë dhe zemrën time me dashuri. Ishe për krah kur unë bija, ishe po aty kur unë ngrihesha. Ishe herë heshtur dhe herë luftarake, po gjithnjë mbështetje. Dhe më bëre të kuptoj se sa e fortë është një grua. Mendoja se isha i plot gjithmonë, por vetëm kur erdhe ti në jetën time, kuptova se sa i plot mund të isha. Nuk kam arritur të të jap shumë gjëra, ti nuk e kërkuar kur asgjë. Por unë e di se ti e meriton gjithë botën. Dhe nëse ta dhuroj ty, bota është në duart sigurta. Para se ti ke me pushime, kishe shkruar në tavolinë e bukës të dua. Më vinte keq ta fshija. Aq më tepër që ti kishe ikur dhe shtëpia ishte kaq bosh. Të kam shkruar shpesh në pasqyrë jeta ime, sepse para se të dalësh, kur të shkosh të lyesh, duhet ta dish që unë të dua gjithmonë më shumë e do të dua deri në fund të jetës. Kam rënë në dashuri disa herë me ty dhe jam bërë xhelos, i çmendur. Nuk kam çfarë bëj. Jam destini ju dhe nuk di të dua më pak. Mund të mbush 10 faqe me arsye pse të dua, po preferoj të plake me ty dhe të krijoj miliona kujtime së bashku. E kam zgjatur pak dhe meqense letra nuk mjaftoi, u desh ndihma e studios. Tani që kanë kaluar 10 vjet. Ça thot? Tani që kanë kaluar 10 vjet, a do të martohesh me mua?
kemi një nuse që sa po tha po, dhe kemi dhe një fustan nuserie. Kjo sepse juve nuk keni mundur që në atë kohë, për shkak të vështirësive ekonomike në cilat gjendej gazmendit, bëni dasmën. Kështu që, së bashku me gazmendin, dua të bëjtë lumtur, ka menduar që dasmën ta bëjmë në studio! Tani ti se a do të martohesh me mua, te po, pyetës a do të martohesh me mua në gazmendin, po pyetë ditë do të bëjmë, a je gati të martohesh me gazmendin tani, në këtë studio? Po, gjithmonë do të thëmë po. Gjithmonë do thuash po. Ati e me një duar të rëtitje. Do ta përcjelli nani të bëhet gati. Atëherë, ky është një nga fustanet, po Gjardina Spoza ka një pafundësi zgjedhjesh, kështu që në prapasken ti shko shiko se çfarë të pëlqen. Nuk kemi shumë kohë veç. Publicitetin do të presim këtu në studio sepse do të fillojmë me ceremoninë, okay? Okay. Faleminderit. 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 Merë dhe pusullën. Gazmend, mirë duket që shkoje. Po. Ha? Po shumë mirë. Mirë? Po shumë mirë. Po sa emocione kishe, më. Po sa të bukur e kishe bërë këtë letrën. Shumë e bukur. Të frymëzona jo vajzë? Po. Është... Më blokoj. Të blokoj? E pash, e pash ju të blokoj. A disi... Dëmëdhanë, qëllimi im kryesor gjithmonë ka qenë që t'ja shoha tragimin e saj, dëmëdhanë, ata lot gëzimi, lumturie. Dëmëdhanë, ajo është, dëmëdhanë, shpërblimi im që ja kam arritë qëllimi, dëmëdhanë. Për mua është ajo, ajo është për mua kryesorja. Shumë bukur. Sa romantik, ku i keni juve të dashurit, të dashurat, bashortët? S'keni, si mi s'keni, bas gjithë saj situate. Kemi dhe i qift këtu? Të martuar, të dashuruar, gjithë single i kemi? Edhe këta zotrinët në mosh? Si jeni qift juve? Jeni qift, po unë e di që jeni qift. Ngri unë i pak në këmë, ju lutam. Ajde qifti, ngri unë i pak në këmë qifti. Një përqafim apo një puthja? Ajde, ishtë një masë. E, këta të rinë të duaj. Këtemi pas pa ka publicitetit, rikëtemi këtu me një super dasëm. Që ndroni me lëmë. Dasmës që Gazmendi dhe Ani nuk mundën të bënin dot për para disa vitesh, zjodhen që të bëjnë sot në këtë studio. Ne kemi dhëndrin gati, ja të kemi edhe kërtarin e bashkis gati, ishala po ma ndjel këj pozicion, se kam ambicjet madhe, bësha ka. Tani jemi gati për të mirëpritur në këtë studio të bukurën, të mrekullueshmen, nusën ton Anin. Balë për balë njëri tjetërit kështu. Okej? Atëherë, me sa më kanë thënë, në improvizim është se realisht tani po e kuptoj që asë nuk ka marë pjesë në shumë celebrime, po kam këtu një listë që është një listë shumë rëndësishme, është një listë me premtime, të cilat Gazmendi do t'i ledzoj sonë dhe do t'i mbaj për gjithë jetën, kështu që...
Tani ti nuk ishe përgatitur për këtë gjë? Jo, aspak. Po, nuk e di nëse ke dhe ti në një premtim për ti bërë me qënë se jemi këtu dhe në kanë ardhur edhe unë azat. Kam shumë emocione. Ke shumë emocione? Po. Po, ke diçka për ti thënë ti dhe Andri? Premtim. Premtimi është se gjithë jetën do jemi bashkë në çdo të mirë dhe të keqë. Ajo është e rëndësishmja. Okej. Atëherë ja ku ka ardhur, ky është djali i madh, Alteo. Alteo. Alteo, ti po shikon mamin për herë të parë nëse është e bukur, të pëlqen? Po. Mami e babi do martohen sonte, kështu që e ja ku me mua më ndihmo pak, bëu pak krau i midjath këtu, do t'i themi dhëndrit t'ja vërë unazën nëses. Okej? Okej. Hajde, gati? Po. Ja t'i kemi të dyja unazat, do t'ja vërë unazat njëri tjetrit. E zeza është për dhëndrin, kurët me diamant janë për nësen. Sa bukur! E ke dhe ti, unazën për gazmendin? Okej. Tani ne mund të deklarojmë burë e grua dhe mund të themi fjalin që thuhet në të tila raste, që është kjo. Thuhet. Mund një apuzas nusën. Mund të apuzas nusën. Jetoj me primër të dhe qdo di Ti tani e di se sa të dua Kur këndoj për ty Shpirti ytë sëri in Dë parajs më qojnë buzët e tua Se dua dhe të pusë do mbrëmje Deri në mëngjes Dua të them të dua dhe pas taj të vdes Se dua të të push të mbrëm jeteri në mëngjes Dua të them të dua dhe pas taj të vdes Të dua, të dua, të dua, të dua, të dua dhe ti e ti mirë, ti e ti mirë Shaj, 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 shaj të qesh ku e ti Të dua, të dua dhe ti e ti mirë, ti e ti mirë Shaj, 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 shaj të qesh ku e ti Se dua të të pushë të mbrëm një deri në mëngjes Dua të të them të dua dhe pas taj të vdes Se dua të të push të mbrëm jeteri në mëngjes Dua të të them të dua dhe pas taj të vdes Sa bukur nga ka dalë nupësja Mashalla, mashalla Sa bukur nga ka dalë nusja Mashalla, mashalla E bukur për bukurje Mashalla, mashalla E bukur për bukurje Mashalla, mashalla E ka shtatin si se lëdhje Mashalla Shoshnia sonde, ku është, ku është, toj shoshni Hajde! Shoj! Qyshe do shoshnia, lakmet ka dhe shpia Qyshe do shoshnia, lakmet ka dhe shpia Këndoj një qëpona, vazoj me e zeta Shoj!
Varshala, Ludurën e gra Luj, shoto, luj, vale ta pakuj Luj, shoto, luj, vale ta pakuj Shkone! E mo, ojuna zra, e ojuna zra Red flori, e mo, ojuna zra E ojuna zra, red flori E shate I more, e shate Jo, asnjëherë, e lumtur. Po, normal. Jam simpatizante me ju. Që munduam të udhëronim të copës të vogël lumturie të një mini kolazhi dasme. Dhe shijuam pafund bashkë me ju. Lumgoja. Sepse për shkak të pandemisë edhe ne na kanë munguar këto emocione. Faleminderit. Faleminderit që do të ndihmonin për Prosandin që na mundsoi.
E falenderoj. Oh. Dhe me gjësemi të soundin, në mënyrë që të gjohen sa më mirë edhe të gjitha mesajët që të japin Klajti dhe Bruno, ju lutem një mikrofon tjetër, se me këtë kemi kënduar live në këtë studio, se na ka marmalli për dasma, ju ka marmalli për dasma. Oh, na ka marmalli për dasma, na kështë marmalli dhe për ju quna. Edhe në kështë marmalli të ishim të kështë marmalli, vërtet. Ti po thoi që kishe, do të kishin qenë si reote e parë në dasëm, apo jo? Normal, apo e në apër stilit tim. Apër stilit tëm, dhe ka që ti di e gjithë këngët për mëndësh edhe i kërceje gjithë këngët shumë bukur, no. Realisht. Klajti, që keni bërë mo? Po, me thënë drejtën, kemi punuar në studio. Kemi punuar, kjo është e rëndësishme. Një nga gjërat më të mira ishte që në fillim kaluam shumë kohë me familjen, se na kishte munguar pa fund. Kjo është vetëm ajo pozitive dhe pastaj puna në studio. Keni bërë këngë të reja? Po, bëhet pak i gjatë, tani na duhet. Tani na duhet rikthehemi dhe shpresoj që të rikthehemi. Për gjithë dhe shkëlqyr Zotit që të gjithë jenë të shëndetshëm, sepse kjo është më e rëndësishme nga të gjitha. Do të thotë diçka që më vjen shumë mirë që siç kanë qenë rastet e shumta dhunës apo rastet e këqija, ka edhe ditë tillë, ka edhe njerëz të mirë që edhe pas kaq vitesh dashurinë kanë më të madhe akoma dhe lumturojnë në këtë lloj mënyre. Bravo, Klajti. Tura, shumë faleminderit. Unë me zi pres që t'ju dëgjoj juve prap live dhe shpresoj që t'jetë sa më afër dita që të kemi mundësi të kërcejmë së bashku. Faleminderit, ka qenë gjithçka për sonte. Faleminderit gjithë. Familjarë, më shokë dhe miqë, fëmijëve të gjithëve. Natën e mirë. Faleminderit. Faleminderit gjithë. Shumë faleminderit, Tura. Rok, gjithmonë bëni super atmosferë. Faleminderit. Historia e një motre dhe një vllaj, të cilët pasi humbasin në fillim maman dhe pastaj baban e tyre të verbër, nën dhe baba, familje, bëhet për ta mësuesja. Jam këtu për të thënë faleminderit. Ke qenë një nën për mua, një motër e madhe, dhe fal, jush kam këtë formim të cilin e zbatoj çdo ditë. Sonte do të bëjmë të lumtur një grua e cila nuk flet, nuk dëgjon, por ama ka një zemër shumë të madhe. Në mamin e dua, edhe dua ta bëj gjithmonë të lumtur. A do të do shumë thot. E vëmë të doa shumë thot. Unë do t'a dua derisa të kem jetën. Kristina dhe Kastrioti. Si jetën thot. Nuk të asë vetëm si jetën. Gazmendit ka zgjedhur pikërisht programin ton për t'i thënë edhe pas 10 vitesh bashortes së tij që e do shumë dhe për t'i bërë një ëndër realitet në këtë studio. Kjo është një gjatë shumë i vogël. Ti e din shumë mirë për gjithë ato sakrifica që i ke bati gjatë këtyre 10 viteve bashkë, 11 vite që njoh nifemi. Qa thot? Tani që kanë kaluar 10 vjetë, a do të martohesh me mua? Tani, gruaja ime, të premtoj se do të dua sot e për gjithmonë. Të dua, të dua, të dua, të dua, të dua dhe ti e di mirë. Shaj, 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 shaj të qesh, ku jet